Erwin Mayer dhe Helmut Eggersberg bashkë me 2 miq të tjerë kanë udhëtuar nga Austria. I takojmë në afërsi të Kolshit në rrugën nacionale Kukës-Fusharës. Kanë ndaluar për një pushim të shkurtër dhe për të orientuar me udhëtimin që do të ndjekin drejt Shkodrës. Erwin dhe miqtë e tij vinë për herë të parë në Shqipëri dhe në këtë itinerar lëvizjeje. Ne vim nga Austria, jemi 4 miq të ngushtë, punojmë gjithë kohës dhe pas punës kishim disa ditë pushimi në dispozicion. Vendosëm të vinim në Shqipëri, është hera e parë për ne. Në Kukës qëndruam një natë. Me motor kemi përshkruar më shumë se 5000 kilometra, u kënaqëm shumë gjatë këtij udhëtimi. Impresionet për Shqipërinë e për Kukësin janë të pakrahasueshme. Ndërsa Helmut me profesion është marangoz, por ka një lidhje të jashtëzakonshme me natyrën. Me profesion jam marangoz, por jam shumë i lidhur me natyrën. Jam njeri i lirë dhe e dua paqen dhe natyrën dhe kështu do të jem deri në fund të jetës sime. Është gjithçka e bukur dhe e veçantë në Kukës. Grupe të tilla turistësh, veçanërisht me motocikleta, herë në grupe të mëdha e herë në grupe më të vogla, përshkojnë çdo ditë Kukësin dhe Alpet shqiptare. Numri i tyre sa vjen rritet vit pas viti, duke rikonfirmuar këtë zonë si një nga destinacionet e kërkuara turistike.